rastin e komandës që shërbente si truproje i këngëtares Elvana Gjata, por që askush nuk di ta thot me siguri nëse e bënte si njohje, no, e bënte si ai e tregoi, i tregoi aftësitë e veta. Ai patjetër që i tregoi aftësitë e veta, viktima ka një plumb në gjoks dhe një plumb në gojë, personi që është. A që ka ekzekutim fare, domethënë. Ndërkohë i plagosur tjetër. Kok gjoks, si mos fotosh. I plagosur tjetër ka 8 plumba të gjithë i ka në belë lart. Dhe i plagosur tjetër që është në gjendje më pa rrezik për jetën, Ervis Martina që është i plagosur në qafë. Nga njëti person kanë thonë dy plagosje dhe vrasje një personi vetëm e ka bërë. Sipas ekspertizës janë qitje të kryera nga pistoleta tip Glock me numër serie të fshirë që mbante efektivi i ushtrisë që shpallur në kërkim. Dhe do të di me numër serie se s'ka arma. Arma është gjetur, Beretta që këmbante efektivi ushtrisë është gjetur në vend ngjarje dhe është me numër serie të fshirë. Arma e viktimës.